Shëndrit, do doja shumë, unë du të njoftë mirë, shumë shpesh e kam pa që ke dasht me thonë diçka tjetër tu ka kuptu jashtë. A ka diçka që e ki kështu peng që nuk tu ka kuptu, ose nuk tu ka marrë mesazhi ashtu si që ke dasht ti me shfaq, ose ashtu si që ke dasht ti me përfatsu, qoftë situatë, qoftë qëndrim, qoftë... Po mendojnë brenda shtëpisë, po. Shiko, aty disa banor janë vetvetja, disa banor zgjedhin të luajnë, edhe në momentin që ti thu diçka që nuk ju konvenon, nuk ju përshtatet për stilin e qëndrimit tyre brenda, nuk kanë me të kuptu, nuk kanë me zgjedh me të kuptu. Është zgjedhje e tyre, pavarësisht që ti e thu shumë qartë azi. Unë kam kuptu këto, edhe ti më njeh si personalitet, unë nuk shtyna kur që ti me marrë vesh diçka. Nëse donë me kuptu, e kuptojnë ditën e mirë. Nuk imponona 300 herë me ta përsërit, nuk jam përsëritës. Brenda shtëpis duhesh me qenë përsëritës, për ata që do hyjnë në të ardhmen. Duhesh shumë me qenë i ri përsëritur, do më thonë nga mëngjesi deri në darkë, nga prime në prime. Sepse, unë mendoj që faktorizimi i personalitetit ndodh kur një personazh zgjedh të bëhet kaset, dhe çdo herë tentativa të njëjta për me sqaru diçka të njëjtë për ditë me radhë. Kur nuk ke diçka tjetër për të servu, unë nuk zgjedh me qenë kaset, zgjedh me qenë ajo qetësia, ai njeriu që nuk flet, më mirë se sa me qenë dikush që ai njeri që e thot të njëjtën fjalë nga mëngjesi deri në darkë. E nga komentet prej fansave, a mendon që e kuptu mirë, pa qenë kaset siç po e thuti? Normalisht ka momente, për shembull ka momente ku jam keq kuptu javë të fundit me Mateon. Ka pas vrull të komenteve, ja ke kthy shpinën Mateo se gjana të tjera. Çka realisht ka ndodhur? Absolut, ka ndodhur një diskutim mes nesh, por që ka qenë shumë i mirë qenë, i mirë pranuar, edhe normalisht që edhe unë muj me diskutu diçka me Mateon, qofse unë nuk di diçka dhe du me dit prej ti. Unë kom bë pyetje, ti edhin aftësinë, le të themi për me bë pyetje, edhe për me nxjerr gjana që publiku ndoshta nuk i sheh. Unë me Mateun kam bë shumë bisedë miqësore sepse kam vlerësuar shumë edhe e vlerësoj sot e tutje, kam miqësi shumë të mirë, pavarësisht tentativave të jashtme që ndoshta me na përqa. Absolut, unë jam shumë i njohës që edhe ai ka qenë në ndjeni për zhvillimin ton brenda dhe realisht nuk ka pas diçka që i ka ndërhy brenda dinamikave të ti, asnjëherë. Nuk e di është keq interpretu jashtë në ndonjë moment. Ti me Mateon je sqaru. Ai nuk ka pas keq kuptim në këtë situatë. Mateo realisht as nuk ka pas ndonjë interes për me vazhdu, me thonë hajde të sqarohemi diçka, thjesht ka vazhdu shoqëria. Edhe bile, disa fragmente të cilat janë të shkëputura në rrjetet sociale ku unë edhe Selin e diçka tjetër flasim për Mateon. Ato gjana ne i kemi diskutuar edhe para syve. Do më thonë, unë jam personi i cili i kom thonë edhe Brikenës në prime gjana të cilat Brikena nuk është ndje mirë, por hatërmbetje nuk ka pas, sepse të njëjtën e ka bërë dhe Brikena ndaj meje në sy, kështu që sot gëzojmë një relacion shumë të mirë, si me Brikenën, si me Mateon, si me Selin, Gimbon, Gretën, janë vetmit persona që kemi një raport të përditshëm. Të vetmit? Po, të vetmit, raport të përditshëm, që flasim ndoshta çdo ditë. Ndërkohë me të tjerët, respekt, qau, mirë pafshim.